kërkon lëmosh në qendër të Ferizajt. Nuk është zullumçar e në qytet nuk e njohin për problematik, por nuk i don kamerat. Nuk kam fuqit la fosën se jam pa bukë. Madje kur ekipi i klanit insistoi për intervist, ai kërcënoi. Do vras vetëm të futem para makinës dhe të tëm kanë vogë, ikash. Megjithatë, dikur u pajtua të flas. Tha se e quajnë Skënder Hasani dhe vjen nga Tirana. Un kam ardhur për fitim bukën e gojës. I smur jam nga koma. Un nuk vjedh, nuk vras, nuk bëj. Thot se kërkon lëmosh për bukën e gojës. S'kam shtëpi un thashun. Nuk kam shtëpi. Ku të më zëjnë ata? A shefti këto kam unë, me këto flej, me këto ngrijem. A je kënaqë të ashi? Të në zoti miru pafshin. Qytetarëve u dhimset dhe i apin para. Mirë po, disa Ferizajas e kanë kuptuar se ai nuk ka problem me këmbën si që shtiret. Ka rënë sy që shtu në qytet, kemi dhonë dhe jarë pare, po në jarë kemi po dhe shtu, ma vënd e kemi kuptu që e së shumë mirë. Ato dikush e kishte gjiruar para 6 muajsh duke ecur pa u mbështetur në Patericë. Unë e kam po shpesh herë, ato, po kohë mas kohë një ditë me një mëngjes e po ashtu e cë kështu normalisht, që shë e kam po 2-3 herë ma herët edhe më shkojnë men me ndizu. Ky Ferizajas tregon se kur ka biseduar me të, ka marrë vesh edhe një detaj interesant. Gjona jo normale, apëten, në me thonë mund për cilin 2 vetë ati kime po, edhe janë isi me hec mirë që shë hec normalisht edhe e ndojti rrugën u largut jetër ka. Hasani nuk i ka në qejf kur dikush insiston të flas me të, bile shfrytëzon taksin për t'u larguar nga ata që ai i konsideron se po e bezdisin.